Se herën e parë e keni qit kalkulatori ku keni thonë një faturë X kaq rritet, kaq u subvencionimi, kaq e pagun qytetari. Pse tani nuk e bëhet? Dialogu mes palëvës po funksiononte. Është marrë afitimi që ja keni liru këtë. Prandaj largimi aktivistëve të PSD-s nga zyrat e ZRE-s u detyrua të bëhej në këtë mënyrë. E si pas policisë së Kosovës, gjatë arrestimit të 13 antarëve të këtij subjekti politik u lënduan 4 zyrtarë policorë. Mirë po, një verzion komplet tjetër e japin nga Partia Social-Demokrate. Edhe sjellja e policisë, domethënë, në veçanti ka pas shumë polic me rroba civile, pa i pas numrat identifikues, ku gjatë, domethënë, lëvizjes në objekt, të paktën dy prej aktivistëve i kanë vendosur në dhoma dhe kanë përdorur dhunë edhe fizike ndaj tyre. Situata me të arrestuarit pritet të sqarohet tek të mërkurën, pasi të njëjtit janë në mbajtje për 48 orë. Na nuk kemi pas mundësi me kontaktu me ta, se nuk është e lejuar, veç e dim që janë shpërndarë në qytetet të ndryshme të Kosovës, edhe deri tash nuk kemi informatë që prokurori ka kërku paraburgim prej 30 ditësh. Përveç lëndimeve që policia po thotë se i morën gjatë këtij operacioni, njëjtë pësuan edhe dy herë tjera. Në protestën e 29 janarit, një zyrtar policore mori një shuplak nga Dardan Molliçaj, derisa vitin e kaluar dikush u shqelmua nga po i njëjti. Edhe në rastin kemi ndonjë shkelje eventualisht nga ndonjë polici i Kosovës. Janë mënyra se si të ankohemi ndaj veprimeve të policit, mirë po konsideroj që në asnjë mënyrë askush nuk ka të drejtë që të përdor forcë ndaj zyrtarëve policore të policisë së Kosovës. Ish drejtori i policisë tregon se në cilat raste zyrtarët policorë ballafaqohen me dhunë. Përbohen boza ditore me sulme që bëhen nga qytetarët e ndryshëm, sidomos policët e patrolla, meqenëse janë më shumë të ekspozuar në komunikim dhe veprime me qytetarët. Policia Kosovës u ballafaqua me dhunë edhe në protestat televizjes vetëvendosje gjatë viteve 2015 dhe 2016.